shkruan Ylli Pata. Studiuesi i njohur i historisë aurontare solli dokumente të reja që tregonin qartësisht se Ushtria Nacional Çlirimtare, e cila kontrollohej nga Partia Komuniste e Enver Hoxhës, ishte ndihmuar fort financiarisht dhe logjistikisht nga SBA dhe Britania e Madhe. Pare solli fakte konkrete të vlerës monetare dhe me armatim që Washingtoni dhe Londra dhanë për partizanët shqiptar, që ishte një ndim direkte edhe për pushtetin e ardhshëm që PKSH dhe Hoxha morën pas çlirimit. Ndima ishte pjesë mbështetjes ndaj koalicionit antifashist, ku pjesën e Luanit të saj e mori Bashkimi Sovjetik i Stalinit. Ajo përpjekje e SBA-s Rooseveltit ishte krejt e njëjt me ndimin që Perëndimi jep sot Ukrainës të Zelenskit për të përballuar invazionin e Vladimir Putinit. Por siç dihet, Enver Hoxha, edhe pse erdhi në pushtet nga ndima direkte anglo-amerikanëve, i çoi ata në djall pasi jo vetëm syrin e kishte në Moskë, por sepse synonte të vendoste një pushtet autokrat diktatorial, krejt të ndryshëm nga vlerat perëndimore që përfaqësonte SBA dhe Britania e Madhe. Edhe në vitin 92, Sali Berisha dhe Partia Demokratike erdhi në pushtet falëmbështetjes së madhe të SBA-s, Britanisë së Madhe dhe Perëndimit. Por pak vite pasi Berisha po braktiste vlerat perëndimore, humbi këtë mbështetje, siç dihet, humbi edhe pushtetin. Disa vite më pas, në vitin 2005, SBA nuk pati një mbështetje entuziaste për Sali Berishën, por megjithatë përkrau rotacionin politik në Shqipëri. Pra, në mënyrë të qartë, i dha një shans të dytë. Megjithatë, marrëdhëniet e Berishës me SBA-t, edhe pse Shqipërinë vizitoi për herë të parë një president i SBA-ve si George W. Bush, edhe pse ne u bëm pjesë në NATO, gjë e pritshme, nuk u qepën asnjëherë për të qenë të mira. Por gjithsesi, në politika edhe sting ku nuk ka marrëdhënie të mira, siç ka edhe të tilla kur ka marrëdhënie normale. Koha kur marrëdhëniet e Partisë Demokratike që kontrollohej nga Sali Berisha, edhe pse dha dorëheqjen pas zgjedhjeve të 2013-s, kaluan vijën e normales, nisën me rastin e armëve kimike të Sirisë e vijuan më pas me reformën në drejtësi. Siç dihet, në vitin 2013, ndërkohë që kishte shpërthyer revolta në Siri kundër Bashar al-Assadit, ky i fundit me ndihmën direkte të Vladimir Putinit përdori grushtin e hekurt kundër rebeluesve dhe popullsisë civile deri edhe armët kimike. OKB zbuloi se Assad ka përdorur disa lëndë kimike helmuese luftarake të ndaluara ndaj popullsisë së tij. E kështu ra dakord që këto arsenale të shkatrimit në masë zgjesohen në një terren neutral. SBA mendoi për një vend ku kishte popullsi muslimane, aleat të saj për këtë vepër. Pasi bënte sens konteksti, ishte nga ato aksione krejt normale kur një aleat duhet marrë përgjegjësi. Rusia ishte kundër këtij operacioni, madje bëri një lobim të fortë që të mos ndodhte kjo. Në Tiranë atko u organizua një aksion i papritur ambientalist, por që ishte qartësisht politik. Madje atëherë ndodhi edhe demonstrata e parë përpara ambasadës së SBA-ve në Tiranë që prej rrëzimit të komunizmit. Sali Berisha i Lirmeta por edhe Lulzim Basha kundërshtuan operacionin, gjë që më pas e bëri edhe Edi Rama. Ambasadori i SBA-ve akuzoi Lulzim Bashën se nuk e kishte mbajtur fjalën e parë. Disa vite më pas, ky qendrim anti-amerikan i Sali Berishës dhe i Lirmetës u përsërit me reformën në drejtësi në vitin 2016 dhe vazhdon edhe sot e kësaj dite. Njerëzit pran Berishës kanë sulmuar me vite të gjithë zyrtarët më të lartë të SBA-s që nga presidenti e Merave, e kjo ka dëshmi të qartë në media e rrjetet sociale. Viti 2017, që është edhe viti i rublave, ka pasur gjithashtu një udhkryq politik mes shqiptarësh në radhë të parë, kur Moska përkrahu Nikola Gruevskin dhe Perëndimi mbështeti një koalicion të Zoran Zaevit me Ali Ahmetin, Berisha dhe Meta me mbështetësit e tyre mediatik i ishte hapur dhe fshehur mbajtjen e Gruevskit. Kur kjo nuk ndodhi, patëm dhunën e tmerrshme në parlamentin e Maqedonisë. Por qëndrimet në hapësirën shqiptare, sidomos në Tiranë, ishin të qarta, që u paraqitën edhe publikisht kundër asaj që u quajt Platforma e Tiranës, kur partitë shqiptare në Maqedoninë e Veriut u mlodhën në qeverinë e Shqipërisë për të miratuar një qëndrim politik. Megjithatë, ky aksion është një operacion politik e jo një sentiment popullor. Mjafton të shikosh njerëzit të cilët prej tashmë 7 vitesh sulmojnë SBA-n vetëm për shkak të Sali Berishës dhe Ilir Metës. Kjo politikë anti-amerikane natyrisht ka pasur fazat e veta të zhvillimit, diku monotone, diku në pikun e saj, siç në rastin para zgjedhjeve të 25 prillit 2021 me Ilir Metën, apo pas shpalljes non grata me Sali Berishën. E anasjelltas, njerëzit që u frymzuan në urrejtje ndaj Perëndimit ishin edhe përkrahas publik të Vladimir Putinit. Mjafton të shikosh faqen e ambasadës ruse në Tiranë, ku gjen me duzim persona që ishin pjesë revoltës së 8 janarit në selin e PD-s, por që pak ditë më parë uronin Vladimir Vladimirovicit edhe 100 vjeç. Kjo nuk ka të bëjë me individ, por me politika të qarta, pasi si që thoshte qartë ministri i brendshëm serb 2 ditë më parë, kush nuk e do Rusin nuk na do asne. E në këtë rast kush urren SBA-t e lozhon Putinin, që siç e tha edhe Ilir Meta, ka armë bërthamore edhe më të forta bashkë me Korenë e Veriut. Pra logjika e rublave është tjetër gjë, pasi kemi të bëjmë me një rëshqitje politike mjaft erozive, e cila është baza e traumës politike brenda opozitës. Pasi si shëndodh me shumicën e popullsisë shqiptare, NATO SBA, pra alianca e Perëndimit,
Ka një përkraje masive në shumicë më shumë se absolute, si nga e majta ashtu edhe nga e djatha. Edhe pse brenda të majtës ka nostalgjik me Rusin, siç nga e djatha ka të irrituar me Amerikën. Këtu diferenca bëhet nga politikat që vijnë nga lart që i kthejnë këto sentimente periferike në zhvillime orientuese. E kjo është realisht opozita e rublave, e cila përfaqësohet nga Sali Berisha dhe Ilir Meta, pavarësisht akrobacive deklarative. Nëse këta të fundit janë penduar nga deklaratat e mëparshme, mjafton të përgënjeshtrojnë publikisht të distancohen dhe mund të quajnë zhvillime të reja. E në një vend anëtar të NATO-s me kaq mbështetje të orientimit perëndimor, profilizimi politik i Sali Berishës dhe Ilir Metës si alternativë qeverisës së Edi Ramës konsiderohet së paku një qëndrim i dyshimt fort për vijimin apo qëndrimin e Shqipërisë në këtë aleancë, aq më shumë që njëri prej shtyllave të kësaj aleance politike është në listën e zezë të Washingtonit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.